Në surën Isra, ajeti 14, Allahu dhu gjela thot, e kërah kitabek, këfa bi nefsi ke ljau me alejke hasiba. Lezo librin të andë, mi afton ti te, tjesh logaritës i vetës të andë dhe sot. Allahu Akbar. Shikoni qëfar drejtësi absolute Allahu subhanahu wa ta'ala. Ti me qka e ke mush regjistrin të andë, librin të andë, ditarin të andë, ato veprat ti kemi gjithë para vetës kur darish para Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu as ka më shtu, as ka më paksu. Këtë ato që ti i ke bë, e gjen para vetes. Do thot, sot sa je gjallë, ti e mbush këtë regjistër me veprat e tua. Andaj mbushe me veprat që kur ti pat para vetes ky regjistër, ky ditar, ky libër, ta lezosh edhe të gëzohesh, edhe të naçesh me të mirat e tua që i ke bë. Për ditë të ditëve shiha një video që një takim që është majtë 1994-ten për rafsh 20, do thot 6 vjet. Subhanallah. Natko do thot thirrja islame në tokat tona në Ballkan, këtu bim më shumë Mitrovic në Kosovë. Ai ata kur e kanë marrë këtë tubim dhe kur është boki i ata sigurisht e kanë haru një pjesë e madhe aty që kanë qenë aty jasë e mojnë mend. Mirëpo e ka regjistruar kamera, ka qenë video dikon, tani është bë, është fut në internet, në YouTube, E shohim ne. E shohim ne. Po para me ndo këtë pre asë dite që ka ndodhë, Allahu e ka registru edhe kur qëkësh para Allahut, atë kemë e gjithë në registru. Andaj, shumë vej pra të mira që na i bëjmë do shtë dhe i harojmë, ama Allahu nuk i harojmë. Ama edhe të këshijat njëtë. Ahsahu Allahu wa nesu, nëse ti haron, Allahu ato i registru. Andaj, në komentimin e këti ajetit, Përmeni mamë kurtubi rahimullahu rahimullatala, thotë, disa burat të devoshëm të mirë kanë thonë, ha dha kitabu lisanu ke kalemuhu, ha dha kitabu lisanu ke kalemuhu, ky liber shkruhët me gjuhën të ndë, uari midadu, pështima jo është njyra me cilin shkruhën ky laps, Wa a dha uke kirtasuhu, gjimëtullet uja janë ka e kti librit. en të kund të ala hafe dhe të këti, isha e që i diktoshe, kujdestarve që i kishe me veti me lacheve. Ma zide fihi wala nakasa minhu, as gjë së e as që është paksu. Wa me ta enker të minu shejen, jeku në fihi shahidun minke alik. Dhe nëse ti e mohon di për prej asaj që është mrena regjistit e librit, atër ti vetë keme e demantu vetë vetën të ndë. Subhanallah. Për mësë më adhë kjo situatë, i dashu vëllahë, ndërgurë motër, për mësë më adhë kjo situatë, është shumë më si që kujdesi mi sot që ka bëj, kujdesi mi sot që ka themi, kujdesi mi sot me çka që ka angazhohemi, që nëse kur të hapim registrin, mos kemi momente ku do të tërpnohemi për vetës tonë, apo do të dëshironim që të mos jenë të evidetuar aty. Po, rrugës duka atë për gjamis, e takova një komëshi, po më thotë, dhe pse i ka shumë smundje, mirë po shikoni zemra ti e bardhë. Thotë, e takova një njeri shok që e kishin dëbu, e kishin përzën të e ti nga shpia. E kanë thirë, e kanë qurë notarë, e kanë bëhë shpijen për mi vete, ja kanë morë babës, edhe mas një kojë kanë thonë babës, dirë për shpije. Sa më shpije jote? Kanë që shpije së shpije ime, unë e kam blej, unë e kam bërtu, unë e kam... Po po, ama dokumentat flasin se... Thot, e shkohet e një avokat me shpres me endimu. Thot, avokati s'ka problem, ne him po procedura zgjat e kjo njeria është pensioner nuk ka parëm paguajt seancat nuk ka parëm paguajt taksa gjyqësore e ka vështir Pranëdoni këta njerëz që sillej krimi bëjnë me babën e vet me prindin e vet e kanë guximin dhe vullnetin me larguar atë nga shtëpia e vet ata kur ta kur ta lexojnë këto ndodhin në regjistrin e tyre në këtë libër për çfarë si na flasim çka ka mendohet me, me to a kanë miu guxu këtë momentit A kanë me u për këti momentit? A kanë me u me këtë që kanë bo? Apo ka me jarë thurpë? Gjithëse si, pas po më të regon një rast tjetër, thot njët që të dhe të baba në përëndim dy konë, u distancu, njeri u distancu nga baba i ti, erë të puna që djali i ti u distancu për i ti. Kjo alon dë një, e mësë flasim që ka me ndodhë me këta njerës që kanë kësiloj të rejtëmoni, ndaj të afërm të tyre ditën kur dalin para Allahut subhanahu wa taala. Andaj iqra kitabak. Do të asjellin librin para nesh, do ta hapim dhe do të fillojmë të lexojmë. Për ditët që kemi bërë 15 vjetë, e kemi imbi lëkë, do dhëtë mirat edhe për para i shojmë, për të këshia tjo, 15 vjetë, 16, 17, 18, 20, 25, 30, 30 35, 40, 50, 60, 70, 70, sa ki jetu, gjdo dit e kitë të registru matje me kanë regjitru atë që kanë pot ti duke bo. Realisht, do të autori këti libit je ti. Andaj, thotë Allahu në Kur'an, e këra kitabek, lezoj e librin tantë, që ti je autori këti libit. Kefa bi nefsi ke leu ma alejka hasiba, e kjo mi ti me logarit vetë vetën, me ditë, ku e ki vendin tash masi, të lezosh librin tantë dhe të shofish dëbëmat e tuja. Allahu akibar, pat, ke parasuish vazhdimish këtë ajetë, edhe kujtoje vazhdimisht këtë fakt se ti je autori i librit tan që do ta lexosh nesër vetë edhe vetë vetiu do të japish llogari dhe do të gjykosh se ku e ke vendin dhe ku e ke fundin tan. Kështu është Kurani. Kurani ka plot margaritar, plot thesar, plot porositë dhe mesazhe që nëse na urim gati, valla, përfitojmë shumë prej tyre.